Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e Frëngjishtes, klasa e 6 do të shikojmë temën Aniversaire Surprise. Ditë lindje surprizë. Le rezultate l'apprentissage, rezultatet e të nxënit. E kriju invitacion të shkruajmë një ftesë, organizojmë fetë d'anniversaire, të organizojmë një festë për ditë lindje. Répond aux questions, të përgjigjemi me pyetjeve. Les mots clés. Fjalët kyçe. Anniversaire, gâteau, ballon, bougie, boisson, portable, cadeau. Les moyens. Burimet, livre d'élève, image du texte, audio, vidéo, etc. On va regarder les images à la page 74-75. Do të shikojmë figurat në faqen 74-75, kryesisht le document 4. Veçanërisht pra tek figura e 4. Qu'est-ce que c'est? Çfarë është? Une invitation pour l'anniversaire de Maya, një ftesë për ditëlindjen e Majas, une invitation pour l'anniversaire surprise de Zoé, një ftesë për ditëlindjen surprise të Zoës, une invitation pour fêter la nouvelle maison de Maya, një ftesë për të festuar për shtëpinë e re të Majas. Qarkojmë në tekst alternativën që ju mendoni që është e saktë. Më pas, do të kalojmë tek dialogu, e dëgjojmë me kujdes dhe do të marrim shënim në fletorën e fjalorit të gjitha fjalët e reja dhe do t'i mësojmë. Ndjekim dhe tek libri njëkohësisht leximin e dialogut. Anniversaire surprise. Dialog. Allô? Allô, bonjour, c'est Maya. Je voudrais parler à Rémi, s'il vous plaît. Oui, je te le passe. Merci. Allô? Salut Maya, ça va? Oui, ça va. Qu'est-ce qu'on fait pour l'anniversaire de Zoé? On fait la fête chez toi, non? C'est grand dans ta nouvelle maison. Oui, je vais demander à mes parents. Et qu'est-ce qu'on achète comme cadeau pour Zoé? Je ne sais pas, je n'ai pas d'idée. Bon, d'accord, je vais acheter le cadeau. Et toi, tu vas acheter les boissons, les bougies, les ballons. D'accord. Et tu vas faire le gâteau. Mais je ne sais pas faire les gâteaux. Ah bon, d'accord. Je vais aussi faire le gâteau alors. Et qui va écrire les invitations? Allô? Allô? Oh non, mon portable ne marche plus. Bon, je vais aussi écrire les invitations. Atëherë ky ishte dialogu dhe shikojmë me radhë të gjitha fjalët e reja. Aniversaire, ditë lindjes, surprise, surprise, je te le passe, po ta kaloj, fête, fest, chez toi, në shtëpinë tënde, nouvelle, e re, demander, pyes, cadeau, dhurat, boisson, pije, bougie, qirinj, ballon, të lumbac, gato, ëmbëlsir, ekrir, shkruaj, invitation, ftesa, portable, celular, ne marche plus, nuk punon, më. Të gjitha këto fjalë do t'i shkruani në fletorën e fjalorit dhe do t'i mësoni. Më pas do kaloni tek punimi i dialogut, lexim dhe përkthim. Vazhdojmë me ushtrimet 2, 3 dhe 4. Qu'est-ce que c'est? L'exercice de. Ushtrimi 2, çfarë është? Shikojmë figurën. Se un portable, një celular, un telefon, një telefon fix, un baladeur, apo një MP3. Pra, do qarkoni alternativën e sakt. Vre u fo, e vërtet apo e gabuar. La fête d'anniversaire va être chez Zoé. Festa e ditëlindjes do të organizohet tek Zoé. Rémi a une idée pour le cadeau de Zoé. Rémi ka një ide për dhuratën e Zoës. Le portable de Maya ne marche plus. Celulari Majas nuk punon më. Pra, qarkojmë alternativën e sakt tek dyshi dhe tek treshi shënoni nëse është e vërtet apo e gabuar se cila nga fjalit. Tek ushtrimi 4, ekut e fe de fkaz. Dëgjoj dhe formo fjali. Lidhi me shigjeta dhe pasi ti lidhi me shigjeta në fletorën e detyrave të klasës do t'i shkruani fjalit të plota. Çfar do të bëj se cili nga personajet, Maja dhe Remi? Kuptohet, va fer do të bëj dhe va shte do të blej. Detyr shtëpije, ushtrimi 9 në faqen 75. A tua, ti tani,
Téléphone à un ou une camarade pour organiser une fête d'anniversaire. Téléphonoj një shoku ose shoqeje për të organizuar një fest ditë lindje. Afërsisht se dialogu që është dhënë, shkurtimisht do të shkruani dhe ju një të tillë. Ju uroj punë të mbarë dhe në momentin që i përfundoni detyrat do ministni me video leximin dhe përkthimin e dialogut dhe me fotot e tyre në shtëpisë.